Tutje thom se familjarët, jo që kanë apërjetu, po edhe i nga gëzu, mas 20 vjetë ti bjen men dikujna, se duhet formohet një tribunal ndërkombëtar që të kapën kriminalët e mos na shëtitin në për Kosovë, ndoshta edhe jashtë Kosovës kanë mundësi, po mrena në Kosovë bili mos na shëtitin ata njerëz të cilët i kemi po dhe i dim dhe kemi dhonë shumë herë deklarata se filoni e filoni ka bon qitë krim. Për shemë, onë e mojnë me thonën prej kryetorit komunës të Mitrovicës e te e re të gjukotat që ka bon ekzekutimet, mojnë me i dhonë dhe te e re sëtë asë njësjen morën të qytje. Në dhënë këri dëshmi konkrete? Konkrete, me emën, me mbjemën, me dota, me komplet. Dhe te e re sëtë kërkush nuk u morën pytje. Familjarët, jo vishë Mitrovicës, po të krejtë Kosovës e kanë mirë pritun, edhe pse thonë është vënë, po ma mirë është vënë se heqë. Unë e ku marë pjesë edhe në kuvend. A ditë që prunë, rezulta kom qenë edhe ne, komision në kokë që zgjodhë mi qitë mendimet e tanëve. Ndryshë i falëshin atje para komera, ku shku në komision të mërë kemene që janë kej tjerë njerës, edhe pajtunë, mirë me shumë. Dytën e ditës, nuk pajtunë të formohet një komision një cilë mjerisht. E lëshun e pozita, pa në i farë diskutimit madhë, por nuk e di, nuk mu i me thonë, kush gjo se dikush është e ndryshi, këtë tonë dikush ndryshi. Ke fjolla për familjar, na e këra mirë pritë këtë inciativë. Se e këni pa, du më thonë, kundështimet mes pozitës dhe opozitës, të cërët nuk qenë një zërshën për themelimin e kësaj të banali? Unë e mirë na pak vesh politikë, për këm po krejtë politike edhe këm po që thëmë diçka, bajage të rritëm disa vota të popullota të cilët ata bajage din ma mirë se kë, apo se kë. Adhe onë, si, personalisht, një njeri i meqëm që i propozonë diçka, 20 tjerë kanë mjë gjupë se onë se këmë bëjë, asë ajde e bojnë bashkë. Po ullën e bojnë a bashkë edhe shkoni për pora, se po më duket se politika, sidomos në këtë pjesë në homone, nuk vynë të përzijet. A me ndërni që kjo dhe të aprish imajnë e këti procesi? Ju, kësë s'ka të ndalune. Nuk ka të ndalune bashkë përshka këse janë edhe 1650 e dishka njerët pa gjetun. Nuk ka të ndalune. Kjo duhet gjithqysh. Për ndryshi, i kemi argumentet të cilat janë argumentesh. Ja është zakonisht vërteta. Unë këto, pare si ju të regoha, nuk janë do vullat që i ka mendu dikush. Po janë vullat të cilat i kanë qitën qata kriminelë që përna silën edhe në Graçanicë, edhe në Mitrovicë, edhe rrëth Kosovës, edhe nuk jena në gjendje mi morë mi qitë para brengave edhe ose para drejtsisë më s'ti përmeni brengë. Duke parë gjithë të mos fajtime rrëth themelimi tribunalit, a beson jo që do të arrijë një gjithë t'il, duke prasush edhe qëndrimin e Kadri Veseli? Unë e di se jo vishë Kadri Veseli, po që ta njerët pak një trusht që kanë shpirt, human, duhet të aprovojnë mekanizmat të cilët duhet sa ma shumë, sa ma shpejt, të formohen mekanizmat dhe të fillon këtë tribunal, edhe pse ndoshta dikush në këshillën e sigurimit ka me posë kundro, por shumë herë ka posë kundro, por kanë posë kundro edhe për shpallën e pavarësisë, po na kemi shpallë, edhe kjo me shpallë një tribunal për morin pytje për drejtësi, njerë që kanë bon krim, njerë që kanë bon genocid, njerë që ne kanë kap motrat, vojzat, nërsy, edhe unë du të thëmë hapta se ne kena edhe një që s'pi përmen kërkush ma hodhë bashkjangve, nërsy motrave, nërsy vlozeve, nërsy kanë do vojzat, edhe ato endë gjinët co pa të gjokut edhe endë lëtë nuk mund është mi mojtë me shku qëtash moze në ma hodhë bashkjangve. Dhe me thonë, enda jenë të freshta edhe pse kanë kalu 20 vjetë, nuk jenë nëllë, asë familjartë, po s'jë nëllë edhe popullota të cilën me dëvërtit në të ditë kojnë për këto genocidit cilat për jetu i kanë po mësi. Po besoni që kjo iniciativa e kërë parlamentarit dhe sili është serioze? Unë ka dukë që është. Ashtë me shumë vetëm për fushat politike të themë? Unë ka dukë që serioze, se një njeri nuk mundet me dalë në fushat politike veqone. Por, kur këmë qenë qatë komision, tonë kanë qenë për rezultë
ta mund që duhet me qenë një komision parlamentar, ku marë pjesë jam një njeri i vjetër, të dhe të një vjetë gati për i bëj, i kumpasi e kanë marë seriazisht të gjithë. Që ka bo më në kohë, me siguri më në kohë hini politika dhe opozita e prishi një rend të cilën duke, u duke me aprovu edhe komisionin, u adukshin edhe shumë mekanizma tjerë se kjo do të zgjatë, nuk mundet më reherë më kry. Na jenë vetë dishëm, po familjarët jenë kontë gëzum. Sa është vështirisht për juve që edhe pas 20 vitesh të diskutohet një temë e tillë, kur ndoshta kishë mund me qenë në bëjnë? Durën zemërën e filloj prej familjes teme, ku janë tri gjeneratat pa gjithër, që nuk konë Kosovë. Ma tjetë renon e kena migjën të kogër, Ram Ferizin, Gjoli Migjës Qërkinit. Edhe ka pas këtë vojzë, më farës prej 7 mujë. Janë ekzekutu një dhomë dhe janë kallë. E kanë gjithë vështë një kese e ishna, do dhomë, do korriza dhe kështë tjetër. Do të thëtë, janë qasë familje që këmë përjetu, që më ka thonë babë gjyshe, që më ka thonë baba, që më ka thonë gjyshe, që ka është mësë me ditë ku e ki, kur të ka marë anë miku. Ne po thëmë zhdukun, o shumë tërme një keqë, se me sy i kemi po kënë e kanë marë. Gjona i kanë morë, po dëna i kanë ekzekutu, i kanë arku dhe i ka që në drejtim të Beogradit, në drejtim panjohtur. Dhe këtë punë nuk e kanë punu vendorë sa duhet, asë ndërkomtartë. Tiri vanë kanë thonë, ndërkomtartë i kanë në fojët, ndërkomtartë ka parë masporion Miko, Tënshi, Oleksi, Tash, Bagi që në 6 mujë i kanë morë kompetencët. Tash edhe krejtë ka stagnu. Pse thom këte, pse moj po kalan, lokacionet i kanë, skicat i kanë, nuk e di qka duhet me prit, qka duhet me prit kër është, të thom grupi Adem Ademit 23 vetë, këtu shkru në sërbisht, unë përkëthej Shqip, o me datën ku ke data, me data, 19.0. A 19.18, 18.4, a 19.4, në atë nonën. Janë ekzekutun, e ka morë për detyrë ushtria që ka qenë për të stagnu një nga një, ose për të vërros një nga një në kaludër. Janë ekzekutun drem, janë ardhë në kaludër, zubin për tukët një kilometr mi në komunën e zëbi pëtukët, dhe jenë vërros një nga një. Hala, nuk merët mosa më shku me nëzirë të njerës. Në thonë në këtë liber, jenë edhe lokacionet e Vareza. Lokacionet, kodet, skicat, të gjitha njerëzën të cilët. Ja, skicë, e këmë prezentu së disa herë. Po ku ka ma të tje kërthet? Dhe Beza Sela gjinit numër 2, Ahmet Strona nëmër 3, nga të këti në vori, 70 për këti vori, nërme veti 80 centin. A ka dokument më të mirë, qërë vula, qërë data, me të 27, 4, 99. Kje vullë së është e jemi, a shkynë në shkymë së është e jemi. Edhe këte, kush është dashë me bo? A duhet hala vendurët, kërkojnë ndihëm prej ndërkomtarve, po duhet në duhet që s'pokuzon me dojnë atonë, që nuk është e vërtit, se edhe familjarët në animojnë, se jo sërb familjarë, one që e këmë formu një shëqatë multi etnike, thonë kur dush, hajde i morën të rënako pa shkojmë në zirëm. Nuk ka asë një familjarë që është këndërshtarë, edhe krimit pare që e përdërëm, aj që ka bon krim, aj që ka bon kënësit, që të dhenë para drejtësie, s'ka sërb që thëtë jo, veç politiqartë. Po këta këtu, njeri që ka pak një tro, shpirt, hëman, nuk thëtë mësirë, nuk ka kërkush. Po kush nuk po punon? Politika së punon. Mjerisht. A ka institucionet e vandit për dokumentat? Unë e porë e thashe, me kushtrim në gore, në kom punu një pjesë, jo kretë, po
po, disa sene po që të i kanë. Mas po reja kom njështë me komision, më ndena ju mundu me punu edhe me prokurori. A kanë fillu të u lëmtu në lokacionet? Hesh, pa me pas fillu të u këshin zirë, që kunsht, kjo në sene kjartë, kjo në kjo në të sene të mëndu me. Pse po me ndoni që s'ka fillu enda? Unë mu më duket se lonë qithmonë, i lënë dhe sene kur aty në ju vjen kryje si politiqor, kështë bom di shka. Ashtu më duket, e lënë një farsani, së kur na këna posë shumë kohën me lokacionin të gjamia e urës Tibrit. Zdi so vjetë kemi posë edhe i njërë na këna posë edhe sene, nuk kanë doshtë më orë me gërmu. Kur e në orë me gërmu, është dalë tjetëri dëshimtorë, ka thonë, po, këtë e në ekzekutu, po i kanë narku edhe i kanë hjek për jetuit. Mazi kanë gërmu. Do të thëtë këta janë diska për më duke të mu, krejtë të zgjona për i kanë shtinë politikë edhe nuk e kanë njerë me punu seriosisht, se që se merën seriosisht, këto punë shkojnë shpetë. Se këto janë sakta. Nuk janë sakta që ato, edhe ato atje që janë shku në e, po thirët, Kizhevakë. Por nuk është Kizhevaki, por Rudnicë. Në tenjë Rudnicë që në shku 450 veta, kena dokumenta që në shku. Kena dëshimtarë që në shku, 2 kamiona pëllotë. Po atë edhe Vekariqi ka thonë se jenë 250. Na e kanë këthi 57 vetë. Edhe tash, thetë, kryetari komisionit, apo i grupit, djali Gusht, se zdi ku janë. Ti ke promoteri këto, oficiri po dijet. Edhe njerë që i kanë narku dhe po shkarkuën, i dijen. Edhe për thunë si di ku janë, por tonë të kanë fajë se mon nuk është dasht me bisedu për pa gjithë. Na kemi shku edhe ne në e pazarë. Bili-bili unë e më hini fartunelë edhe sa që më kanë blitë ove e këse marove. Se para shë keni fartunelë të bojshka. Këthire të atje një rekë, kozica thire. Stëm të këzicës, po mirë, po edhe atë të ashtë dur një farë, ka vdeka era me shpirti, po së për i kondë jemë, thët edhe të boja duhet më shku. Kër një më shku të boja, një farë rëthoje, po ka lajë, po i keme i, unë një më hitë të të njëri, por ata më kanë fishlu, se i ke shumë në adë njerës që në animajshin. Mazë i këna dërzu dokumentacionin me flejtë, po shopurtat, orë dikush ka dole një djali, ri ka thonë, ka në kjerën edhe ekni, qash rëzik këna bon që i më shku. Kemi shku edhe në Petrovësilë. Petrovësilë nuk është kry krejt lokacioni. Thiret një farveni pasull shka Livada. Livo dhe pasullit. Ku dërshimtori ka thonë që atje i kanë gju. Ende nuk jo. Lokacionet në Sërbi, po edhe këtu mrena këtu, i din krejt udhërsia Sërbe. Se nuk ka punu në kryen veti, po ka punu me qësot cenës, një me qësot dokumenta. Një këtë një që e kënjo, cëllat vendet Kosovës jenë lokacionit, cëllat komuna? Përgjësi jenë komunës Zvështris, Skenerojt edhe të Mitrovicës, ka edhe tjera lokacionit, por kërsisht jenë qëtu. A ka vareza masiva, apo janë vetëm grupe? Po na i thrasëm vareza masiva, si janë dy e ma të tje. Se bënë vakin qatë të dy vareza, në kanë dollë për shama tre trupa. Na dy, si t'i gjojmë dy, e dim se kohë edhe ma shumë. Por e thamë që atje 23, dihen 100% që jenë ekzekutu në dren, e jenë ardhjen vërës në kaluder, që ashtë të shkruun. Mirë po, ndodhë që kohë edhe ma shumë. Se ata i kanë përzi. Udhësia e Mitrovicës dhe njerë që kanë bënë krime, jenë edhe me emna, mbi emna dërzumë. Këta ashtë një pej Dragan Olovicit, kryetor, Ljubisha, mështi thomë tash krejt të emnat, Zavens e krejt këtu tëri të kriminellet që i kanë bonë më hollë bërshnjakve dhe e kumështi njerin me nëshkru veqërë ku kanë nëshkru. Ku shukon dhe heqë? Bozhevici, Qedomiri, Slavisha. Do tëtë e kumështi me nëshkru, aje kanë nëshkru me dërët vetë. Se jone po ajë që ka po, këta njerës ka pojnë krime, ka pojnë shkon një zezë në motra të tonë. Këta jenë konë komandanta. Këta jenë konë komandanta. A po besoni se këta persona dhe të majnë dënimin e merituar? Në qofë se e kanë seriosisht që të formohet një tribunal. Këta tonë kanë miqit në brenga.
nuk mund ta me kumë dhe heqë mund neve në pjesën e veriut, edhe me thonë, jam këja, jam aj. Sa ta po paracitin edhe heroin, mirë po besoj se me doshtë me komprime, në po që iniciativen e kadri veselit serios të fërë, që shë kanona, kanona kuptu, tonë këta kanë me dojtë para drejtësisë. Asë një ma nuk mundet të mësit në Kosovë. Unë që ashtu mendoj, që ashtu edhe pe flasë, por edhe po argumentaj. Jo vesh hava, këta kanë shku udhajësia e... Edhe dhe në fakte që i posedan jo. Po, këto jenë fakte të aste... ushtris edhe të policisë të organizume me komandanta, me emna edhe mbi emna, me kode. Me urdhën të kujna, këto janë dokumentet të cilat unë e kom vendosë mi shpallë se i kom trume, ja pesën dhe zdovë, pra me shpirti poshtë, se ta shpo thonë, pejtë nonët të katëtit 2001-shit, e 13-ës. Pejtë 2013-ës, pa ja zhitë nushim ka thonë, po zhëtë në rujnë, pas dhena i rujnë. Se tu t'na po ma vjedhin. Pas dhene e rojë këta dokumenta. Këtë dokumenta tash mo nuk do t'flas me rotla, si shtu një fjona po, po do t'flas me argumente. I këmë thonë edhe Fatmi Limës, ka arë koha, me hapë që të na qaj kemë. Te tash s'kom gudzu. Dore në zemër këm pritë me morë ala ma shumë dokumente, por dikush mi ka nalë atë vijën që e këm posë, se premtimi u konë tërë të gjojë edhe djanin temë me kade, me fotografi që shikon këta për shumë të tjerë që ashtu e kom posë premtimin, por i kanë ronë fija ta dhe ma kanë ronë. Se që ashtu e kom posë. Mirë, por si do qoftë, është bazë e vërtet dokumentacioni i cili është të drejt për drejt i pe njerëzve të organizum polis, komandantat policis edhe komandantat ushtris, bile thet atje, njerëz që kanë qenë në teren, në rëtë në avatë brana koja e bila u terenu, shkuun që ashtu. Mirë po, si do qoftë, mu pëm duket se këta e në hinë veshërt. Këta nuk dojnë mu hullë me bisedu. Jo, falimderë që një orë, po bisedoni këtu sene. Po këto dojtë fletë për fletë, ka dalë, ka dole, njerët eksperta mu hullë me ilimtu, ekspert me konë. Se nuk shkruhet, bali, o, nuk shku në këto, unë jem shku me tutë. Po, e kom posë njerë që më kam pritë. Njerë, po kur të flujtën me koda dhe me dota, pëse më smunjë më rëllo. Nuk e kom shkru në këto njerë që janë pa gjetën. Po, e ka shkru dikush tjetër, Qirilice. Edhe le kom një apel. Ne të morim seriosisht iniciativen për tribunal. Tiri ku shkon edhe ku ka pengesën dërkomtore nuk e di, po besoj që qaj njeri, që ka kunra për të qitën kriminelin edhe për të qitë njerin që ka bunë genocid se thmija nuk i kanë fajë, këqyre ata thmija tje, nuk i kanë fajë kërkujna, nuk i në konë ata terrorista ata thmi, qyre, që është djetë, 7 vjetë, 8 vjetë, drejtë atje në tonë anena, nuk i në konë ata terrorista, po i kanë morë edhe sëtë kësoj ditë të 8 se dim ku i kemë. Shumë jau kanë mytë nonave në dorë, dy beba, njërë kemi gjithë 6 mujve, njërë kemi gjithë posa kalinët. Nona ja ka shtë një gjithë, dorë të zotit, edhe kalonë shpesë se ferbojkës, edhe e shpi u kodë, por një farë gjyli shkonë, një farë greve këna gjithët. Dhe me thonë, edhe në thmi kanë bënë kënë nësit, edhe ta është dikush, po thëtë mësme aprovu këtë ideja është rranë shumë, shumë, shumë rranë është për njëve. Edhe unë jam gjeni më po të fëqu, me zdi njeni që me ndonë ndryshë. Unë e njeva edhe vetonë së rujnë, promë, qashëm ka orë rranë, qa e është njeri meqëm, qashë njeri është shumë i meqëm, e promë ka para ne familjarëve është ra, qashë poshtë, sa që aj nuk din qka është njeri, nuk din qka është njeri. Cili është mesaj juj për deputetet dhe opozitës që le shumë salën atete dhe u shprenë që nuk do të votojnë këtë tribunal? Unë besoj që ata dhe të mushën menë dhe dhe të votojnë. Unë besoj. Ka ndodhë për punë pojenave politikë të bojmë një farë diçka po bojmë, se nuk ja ki qilu edhe mendimi jam është pse aj vete ka morë këtë iniciativë.
se ai nuk i ka konsultu. Po kur kem komision ton njëjt falëshin më rëdo, para kamerave krejt në dyshi. Unë edhe Abdullahuti dhe thashtë qa po më vratë në atë nëryshi, sot nëryshi, po ata ishin krejt për, për po jena politikë, kështë po bojmë që tonë, kështë po bojmë që tonë. E nuk e din që në këtë pjesë kanë me hupë shumë, këtë pjesë kanë me hupë shumë. Kena me dollë edhe hoptas, në tonë, ata që mendojnë që nuk duhet të formohet një grupë apo një komision, i cili do t'i qetë para brenga që kanë bënë genocidin popullin shqiptar, ata janë anëmisht të shqiptarëve. Për mu janë anëmisht tipik shqiptarëve. Një njeri që orë Mitrovic e ka bënë genocid në thminë, në gra, në motra, s'kallon gjonë ftyrë tukë e pa bënë në sytë njerëzve, edhe jem halon gjodhë në disa, edhe me thonë nuk po du me prënu, mu formu një tribunal i Hagës, një tribunal ndërkombëtar. Po t'i lëpë, bra, talana s'talana t'i lëpë. Jo kena mekanizma, qëtë mekanizme ki? Qëfar mekanizme ka Kosova për shumë dhe ka qitë dhe tre prokurorë. I ka qartu tre prokurorë për personat pa gjithë në gjithë të unë. A i gora, ma më vrështë dokumunë mi poshtë tre është pak, edhe mi të bua të dokumenta. A pra ta është kja, po nuk e di, duhe në zemër, po më duke se politika tash e ka tepru. Jo pak, po shumë e ka tepru. Soj përket personave të pagjetur. Këto tjera cene nuk i di. Këto jo në dishka tjetër. Për personat pagjetur, për këtë dokumentacion, me nejt edhe mës me qit në shesh, atëre na i e fajtur. Zëtë Qërkini, falim dirit shumë për kohën. Edhe ju falim dirit shumë që kini orë.